Horoskopi ditor e Mërkurë, 7 prill 2021. Dashi, pasioni do të shtohet mjaft në jetën tuaj në çift. Gjithçka do të ndryshojë në jetën e tyre dhe tashmë ata do të shohin gjërat me një sy tjetër. Beqarët do kenë sërish vështirësi për të gjetur princin e tyre të kaltër dhe her pas here mund të bien edhe në melankoli. Në planin financiar tregohuni të kujdesshëm dhe mos kërkoni që situata të përmirësohet me njëherë. Demi, nëse ndiheni të lumtur pranë partnerit, sot do të kaloni çaste edhe më të këndshme. Do të bashkëpunoni për gjithçka dhe do të argëtoheni pafund. Beqarët do të hezitojnë të hedhin çdo lloj hapi për të filluar një lidhje dhe do të mbeten me të njëjtin status. Financat fatmirësisht do të jenë të mira, gjithsesi, rekomandohet që çdo lloj shpenzimi të kryhet me maturi. Binjakët, gjërat nuk do të shkojnë ashtu si ju i kishit menduar sot në jetën tuaj në çift, dhe mërzitja do e pushtoj këtë ditë. Nuk do të përjetoni as pak emocionet që keni ëndëruar. Beqarët nuk duhet të vrapojnë me sy mbyllur drejt dashurisë, sepse mund të pengohen dhe të lëndohen. Financat fillimisht duhet i riorganizoni nëse doni që situata të filloj të përmirësohet. Gaforia, ditë e paqëndrueshme dhe shpesher delikate kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Asgjë nuk do të ecë ashtu si ju e kishit menduar. Beqarët do të kenë mundësi të mira për të gjetur një person që do t'ju përshtatet në çdo sektor. Në planin financiar do të përballeni me disa sfida të vështira, të cilat nuk mund të kalohen pa ndihmën apo këshillat e specialistëve. Luani, yjet do t'ju bekojnë sot juve që jeni në një lidhje dhe gjithçka do t'ju shkojë për mrekulli. Do i zgjidhni me qetësi edhe disa hatërmbetje të së kaluarës. Beqarët do të kenë një ditë të zakonshme dhe pa ndonjë takim të veçantë. Merrini gjërat shtruar sepse nuk keni çfarë të bëni tjetër. Yjet do t'ju ndihmojnë në planin financiar dhe do t'ju gjejnë zgjidhje problemeve tuaja. Virgjëresha, priten ndryshime shumë të mëdha sot në jetën tuaj sentimentale. Partneri do të jetë i gatshëm edhe për ndonjë çmenduri dhe do t'ju ofrojë surpriza pamas. Beqarët do të ëndrojnë më kot për princin e kaltër, sepse mundësit gjatë kësaj dite nuk do të jenë as pak të mira. Financat nuk do të jenë as pak në një gjendje të qëndrueshme. Duhet shumë maturi dhe kujdes për t'ia dalë mban. Peshorja, pozicioni yjeve në qiellin tuaj të dashurisë do të ketë një ndikim mjaft pozitiv tek lidhja që keni. Do të tregoheni më tolerant dhe më të kuptueshëm me partnerin. Beqarët do të tërhiqen tej mase nga një person i cili nuk do t'i bëjë as pak të lumtur, madje mund t'u krijojë edhe ankth. Financat fatmirësisht do të jenë në një gjendje të qëndrueshme. Vazhdoni të shpenzoni me kujdes. Akrepi, marrëdhënia me atë që keni në krah do të jetë e tendosur sot dhe her pas here do të mund të keni edhe debate të forta. Të dy do të kërkoni të dalë juaja dhe nuk do të hapni rrugë as pak. Beqarët më në fund do të kenë takime të rëndësishme dhe mund të fillojnë edhe lidhje serioze. Në planin financiar fati do t'ju buzëqesh, jo vetëm që nuk do të keni vështirësi, por mund të keni edhe përmirësime. Shigjetari, ambienti do të jetë edhe më i ngrohtë gjatë kësaj dite në jetën tuaj sentimentale. Do të afroheni mjaft me partnerin dhe do e keni më të thjeshtë për të folur hapur. Beqarët mund të zbulojnë më në fund personin e ëndrave. Gjithçka do të jetë shumë ndryshe për ta, duke filluar që sot. Financa do të jenë aq të mira sa do të mund të përfitoni për të hequr edhe disa para më njanë. Britsjapi, duhet i kushtoni më shumë vëmendje se kur jetës tuaj në çift sot dhe nuk duhet absolutisht të lini pasdore atë që keni në krah. Ka disa persona që ju vrojtojnë nga larg dhe mund të përfitojnë për t'u rëmbyer. Beqarët vetëm në mbrëmje mund të realizojnë ndonjë takim interesant. Financat nuk do të jenë shumë të mira, kështu që tregohuni të kujdesshëm. Ujori,
Shprehjani partnerit tuaj sot gjithçka që ndjeni dhe mendoni dhe mos u mbyllni në vetvete. Në këtë mënyrë do t'i zgjidhni edhe problemet dhe do të ndiheni më të qetë. Beqarët do të bëjnë edhe sakrifica vetëm për të gjetur një person, por sërish do të jenë pa fat. Financa do të jenë të mira, për aq kohë sa ju të tregoheni të organizuar dhe të shpenzoni me kujdes. Peshqit. Rutina do të mbizotrojë gjatë gjithë kësaj dite në jetën tuaj sentimentale. Asgjë nuk do të shkojë ashtu si e kishit menduar dhe sërish emocionet do të mungojnë. Beqarët do të jenë ende pa fat dhe nuk do e gjejnë dot personin e tyre ideal. Me financat nuk duhet të bëni çmenduri sepse situata mund t'ju dalë jashtë kontrollit dhe do të jetë e vështirë të rivendoset ekuilibri.